Do të Sa shi mirë ta motrën, bon vllezit sa të vish Bakaj, Shqipëri a, do sa shi mirë ta ka bo. Moje me që ke për tankën dajak. Moje me që të Denoncuar je, ta kanë bo Do të denoncimin. shi rob. Ale ma Ta kanë bo denoncimin, do shkelesh në Shqipëri. Per favore. Mama, jo fico Shkelesh në vina, dove Shqipëri. sei mamma tua gojore? Ta Mama, ti vuoi filmiturit, cioccolata ta, per si favore? filmiturit, Mama, ti vuoi Coca-Cola per favore, ta mama? filmiturit, Ata vllezit shifsha Bakaj, nuk familje. kari. Ata shifsh, po ja u shiva robën atynve. Ti shi robët edhe ty ju. Shumë shpejt do ta I shi shiro- motrën, po shko ty- Shqipëri. ty ka shirë Po shko robën Shqipëri. pive, do ta Moje shirë men, motrën, ky ka për të London. raf femën, e pill motrën. Moje me që të raf, moje me që të raf. Lolën do ta shinë Moje robia men, ta vllezit moje men, ky po ta kam Bakaj, shi motrën. me Ne gjithë tash sa bë shqiptarët. morë fare. Më erdhën mu 3-4 burra me një gocë, më duket, nuk e di se thash ishin me kapuça. Duke më hedh mu, duke më rraf mu, unë 150 kg njeri, 150 kg femër, duke lavdru vetën që më rrafën. Kjo është burrnia shqiptare. Ferma, jo, jo, një ishe femër, tjerat ishin burra. Tjerat ishin burra. Tjerat ishin burra, një ishe femër. Një ishe femër. Tjerat ishin burra, me marrë mu tre burra, duke shty dhe ishe shoqërume me gru, me gru 50 vjeqe, hodhën dhe atë për tokë, duke u lavdru, duke hallë në tokë një gru 60 vjeqe, 50, edhe mu femër. Fal, të fal. Fal, Xhemal, fal. Të lutem, thuj, thuj fal. Të lutem. Për ne emrin tim na ka inskinu ajo ose i ka dhënë lek dikush edhe ka thënë për ne emrin e fajit ajo ka shajt femna femna kupton mi fjalë më kanë shkuja kanë po gjë mu më erdhi keq thonë motër kur e parë suade që të lej gjë jo e kam dhe gjithmonë se prej asaj ka bërë audiencë e ka bërë shumë lek prej asaj pune dhe ajo fama jo fama unë lek ajo unë ka e s'ka bërë asnjë sen për atë punë po Në nuk e di rob të modhe më vjen keq sot, të rrit zoti se di pse më fajsoni mu kot për këtë gjë. Aj të rrit zoti respekte. Ta ka bo zoti rrisk sot, nuk e di çfarë drejshin ki borë. Gëzuar festat. Për mu nuk ka festë. Për mu nuk ka. Për mu ka vetëm ofendime, dajak. Për mu nuk ka festë sot. Gëzuar Krishtlindjet juve që festoni, juve që jeni mirë. Mu ma prishët festat. Me prishët. Ju rujt zoti njerëzve që më kanë nejtë afër, sikur i fjalë të mirë. Kush ju ka bë qefi me pa një femër në këtë gjendje?